Për shëndetjën dhe në mirë se po takuemi në njësin e rodhës. Sot në lëndër e matematikës, do të bëjmë ushtrimë në lidhje me monedat. Juve ju duhet, Libri fletore pune, faqe 52. Në orën e kaluar, kemi mësuar se ne, në vendin ton, kemi monedën euro. Dhe si rezultati kësajna, e kemi një qmimore, apo shikoni qmimore dhe pleconi faturat. U kemi këtu një qmimore, ku thëtë se një kilogram buk kushton 25 cent, një liter qumësht kushton 70 cent, një liter jogurt kushton 80 cent, një akullore kushton 50 cent, një kilogram kafe kushton 6 euro, një qokolatë kushton 90 cent, një kilogram shalqin kushton 70 cent, Një kilogram speca kushton një euro, një kilogram domate kushton 90 cent, një kilogram mullë kushton një euro e 40 cent, vjet vez kushton 80 cent, një liter Coca-Cola kushton një euro e 30 cent, një kilogram qepë kushton 30 cent, po ashtu kemi edhe një kilogram patate që kushton 30 cent shikoni shmimorën dhe plëconi faturat e rodhës. E Ejo në libri në juaj, pashkarish më mua, do t'i plëcojmë faturat. Dhe fillim kemi 2 kg buk. Shohim se cili është qmimi, tani i 1 kg buk, mund të themi që ishte 25 cent, po tani nëse kemi 2 kg buk, mund të themi që imë, pra 50 cent. 2 litra qumsh, sa mund të jetë qmimi i 2 litra qumsh nëse 1 litr qumsh të kushton 70 cent? Ashtu pra 1 euro e 40 cent. Një qokolat kishtë shmimin në adhjet cent, shumë bukur, lundë. 2 kg speca, sa ishte shmimi? i 1 kg specave, pra ishte 1 euro, që do të thotë, se këtu kemi 2 kg speca, që e kemi edhe shmimin 2 euro. 3 kg domate. Sa ishte 1 kg domate, shohim tek këshmimurja, ku kemi pra 90 cent kushton 1 kg domate. Në këtë ras nëse themi që 3 kg domate, apo Ashtu pra, 2 euro e 70 cent. 4 kg mol. Shojmë se sa është çmimi i 1 kg. Molle. 1 kg mol kushton 1 euro e 40 cent. Po sa kushtojni tani 4 kg mol. Shohim. Ashtu pra, 8 euro e 40 cent. Nëse 10 vezë kushtojnë 80 cent, sa do të kushtojnë 30 vezë. Shumë bukur. 2 euro e 40 cent. 4 kilogram patate. Sa është çmimi i 1 kilogram e, Pra, është 30 cent. Nëse do t'i mbledhim tani për 4 kilogram patate, çmimi do të jetë 1 euro e 20 cent. Shumë bukur. Nëse tani të gjitha këto do t'i mbledhim rradhë fitojmë edhe shumën që është gjithsej 16 euro e 70 cent për faturën e parë. Shumë bukur, kalojmë të të e rodhës. Shohim tani, këtu kemi 2 kg e 500 g qep. Sa ishte 1 kg qep Pra shohim që 1 kg qep ishte 30 cent, ndërsa këtu kemi 2 kg e 500 gram. Nga kjo mund të themi që 2 kg qep kushtojnë 60 cent, plus edhe 500 gram që është gjysma 1 kg, që mund themi që është 75 cent. Kalojmë tani të këtë qmimi rodhës, 20 vezë. Nëse 10 vezë kushtonin 80 cent, sa do të kushtonin 20 vezë? Pra vetëm e dy fyshojmë ku kemi 1 euro e 60 cent. Dy akullore. Sa ishte shmimi një akullore e? Pra kemi një akullore që kushton 50 cent. Po dy akullore, fitojmë pra edhe qmimin e sa që është 1 euro. 500 gram kafe sa ishte 1 kg kafe, shohim që 1 kg kafe ka qmimin 6 euro. Tash, 500 gram është gjysma e 1 kg. Ku themi që 1 e 2 e 1 kg të kafes apo 500 gram kushton 3 euro. 2 litra Coca-Cola. Nëse E kemi tani edhe qmimin, pra 1 litrë Coca-Cola, kushton 1 euro 30 cent. 2 litrë Coca-Cola, sa do të kushtonin? Pra 2 euro e 60 cent. Kemi 1 litrë gortë, shohim se ka qmimin 80 cent. 1 kg buk, pra qmimi ishte 25 cent. 4 kg shalqin, shohim se sa ishte 1 kg shalqin pra 1 kg shalqen ishte 70 cent. Nëse 1 kg shalqen kushton 70 cent, sa so do të kushtonin 4 kg shalqen? Shohim pra që 4 kg shalqen kushton 2 euro e 80 cent. Dhe gjithsej fatura do të ishte 30 euro e 5 cent. Kalojmë të këfatura e radhës Në fillim kemi 5 kg shalqin. Me herët thamë që 1 kg shalqin kushton 70 cent. Sa dhe të kushtonin tani 5 kg shalqin. Duke e shumë fyshuar do me thonë numrin 70. apo 70 cent, shohim që rezultatin e kemi 3 euro e 50 cent. Tani, kalujmë të këprodukti i dytë, 250 gram kafe, do të kushtonin, nëse 1 kg kafe kushton 6 euro, atëre 250 gram kafe do të kushtonin 1 euro e 50 cent, 2 kg mol, shohim se sa është qmimi i molove, 1 kg molu kushton 1 euro e 40 cent, sa do të kushtonin 2 kg mol, pra 2 kg mol do të kushtonin 2 euro e 80 cent, 2 kg buk Nëse 1 kg buk kushton të 25 cent, atëherë 2 kg buk do të kushtonin 50 cent. 1 kg qepë kishtë të qmimin 30 cent. 15 vezë. Kushtonin, apo nëse qmimi për 10 vezë ishte 80 cent, tani për 15 vezë do të jetë 1 euro e 20 cent. Një akulore kushton të 50 cent. 2 qokolata. Nëse një qokolat kushton të 90 cent, atër në këtë rast 2 qokolata do të kushtonin 1 euro 80 cent. Edhe i gjithsej sej qmimi për këtë fatur do të ishte 12 euro e 10 cent. Kalojmë të këtë fatura e rodhës. Shumë që fillimisht, produkti parë është 1 kg buk dhe mund të themi nga qmimoria që 1 kg buk kushton 25 cent. Një litër qumsht, kishtë e shmimin, 70 cent. Një litër jogurt, kishtë e shmimin, 80 cent. 3 kg spec. Shohim që 1 kg speca kushton të 1 euro, por të ashtë 3 kg spec kushton ashtë pra 3 euro. 2 kg domate. Shohim të sa ishte shmimin i domateve, pra shmimin i domateve ishte 90 cent. Nëse i kemi tani 2 kg tomate, shohim që kemi 1 euro e 80 cent. 3 kg mollë, shohim qmimin e mollove, pra 1 kg mollë kushton të 1 euro e 40 cent. Po tani në këtë rast, 3 kg mollë do të kushtonin 4 euro e 20 cent. 20 vezë, pra 10 vezë kushtonin 80 cent, ndërsa në këtë rast, 20 vezë do të kushtonin 1 euro e 60 cent. Dhe në fund kemi 2 kg patate, shohim shmimin e patateve, pra 1 kg patate kushton të 30 cent, ndërsa 2 kg patate do të kushtonin 60 cent, edhe fatura apo shmimi për këtë fatur do të ishte 12 euro e 95 cent. Kjo ishte saj përket monedave apo qmi morës që si ishte dhe në fletore pune. Kjo ishte të rap për ju, fëmi të dashur. Miro pafshim në njësit e radhës.